Festivalin ndërkombëtar i filmit Travel Fest Albania çeli të hënën edicionin e parë në amfiteatrin e liçenit artificial, me pjesëmarrjen e artistëve nga e gjithë bota. Ky festival i parë i llojit të tij në Shqipëri ka kryefjalë natyrën, mjedisin dhe turizmin dhe një zhanër filmi të veçantë. Filmat pjesëmarrës fokusohen në zhvillimin e qëndrueshëm dhe turizmin natyror. Fituesi do të shpallej në një ceremoni të veçantë në ditën e fundit të festivalit. Me 24 korrik 2022, autorët e pranishëm do të kenë mundësinë të vizitojnë disa prej pikave turistike në Tiranë, duke përfshirë turne, degustime gastronomike, ekspozita, vizita në muze, shfaqje kulturore e të tjerë. Festivali do të mbahet nga 18 deri më 24 korrik, ku do të shfaqen 128 filma me tem turizmin dhe mjedisin nga 42 vende të botës. Filmat mund t'i shihni në Kinema Millennium dhe qendra multifunksionale Tianë dhe amfiteatri Parku Trinia. Kategoritë e filmave në konkurim janë të larmishëm, nga tema e natyrës, jeta e egër, alpinizmi, peisazhi, mjedisi dhe ekologjia, bota nënujore, biodiversiteti, flora, sportet ekstreme dhe aventurat, vendet historike, trashëgimia, ekspeditat dhe rrugëtimi, ushqimi, pijet e të tjerë. Juria e festivalit përbëhet nga profesionistë në fushat e kinematografisë, artit, turizmit, gazetarisë dhe emra të njohur të organizatave ndërkombëtare.